E Nura, e njohëm edhe Nurën në fushën e modelingut, si mes, po, si ka qenë... Po, është mes Kosova, do këtë 2016, nuk e di sigur. 2016, po. Po, është mes Kosova. A ke përzirë dhe ata, po? Po, do është mi shkru me pyta, a kështë posë mësi, o, klip. A si një njohë, dhe më thonë, Marët? Jem taku kështë në koncert në Gjermani, po... Normal që do është me pyta, se që i ka planet, a më në të më orë. Edhe i pëlqej konga? Po, edhe i këmë thonë që nuk ka skena diqka... Kështu që s'bën me dalë. Konga normal, ki me jetë, klip, skena normal. A s'ki më afru, a s'ki më largu. Edhe ka pranu, ka ndiret për saj. Klipi shumë i bukur, ka rrit një numër të konsiderushëm klikimeve.